sot jam këtu që të taftoj edhe lëvizjen vetëvendosje dhe të gjitha partitë tjera politike që ata ta bëjnë të njëjtën gjë, të prezantojnë programet e tyre. Këtë ju kemi borxh qytetarëve të Kosovës. E ftoj vetëvendosjen se gara në këtë zgjedhje është garë vetëm në mes të Partisë Demokratike të Kosovës dhe lëvizjes vetëvendosje. Dhe ne duam që ti prezentojmë ofertat, ti krahasojmë ofertat, dhe ta shohin qytetarët se kush e ka programin më të mirë për ta çuar Kosovën përpara. Për më shumë, e ftoi Zotin Kurti në 5 debate televizive. Një debat për ekonomin, një debat për shëndetësinë, një debat për sundimin e ligjit, një debat për sistemin arsimor dhe një debat për politikën e jashtme dhe një debat të fundit të gjashtën me 12 shkurt për gjitha temat e mundshme që është interesuar Zoti Kurti të debatojë.